Të më drejtë nuk është se ka shumë të reja, Esmeralda, normalisht që kërkime dhe policisë, autoriteteve serbe po vazhdojnë, kryesisht janë në bazë asaj si që është raportuar, pak shumë nga mediat, janë të fokusuara kryesisht rreth brigjeve të lumit Drini, që ndodhe pra në pjesë në teritorin Serbisë dhe pastaj një pjesë në teritorin në Bosnjë-Hercegovinës, sepse në bazë të dëshmitarve që kanë dëgjuar paka shumë krizma dhe pastaj kanë dalë në vendngjarje dhe kanë parë paka shumë se çfarë po ndodh, i dyshuari pra që këtë rast tash nuk mund ta them me siguri, po me bazë gjitha rrethanave del të jetë Fatën Hajrizi, pra i arratisuri nga burgu i Kosovës para pak ditëve, është larguar në drejtim të këtij lumi, pra brigjeve të këtij lumi dhe normalisht autoritetet serbe paka shumë kanë futur në funksion pothuajse gjitha njësitë policore, duke përfshitur edhe helikoptere, dron, dhe janë duke kërkuar këtë të dyshuar. Ndërkohë paka shumë ju dhatë një përshkrim të asaj çfarë ka ndodhur, realisht reagimet dhe paraqitjen e vëllait të Fatonit Artanit, i cili fillimisht ishte i dyshuar sepse normalisht dokumentet e tij personale janë gjetur në vendin e ngjarjes, pa një pasaportë dhe një ID apo letër njoftim i shtetit gjerman, që normalisht i takon atij. Megjithatë ai në të gjitha paraqitjet e Esmeralda që më kam tentuar ta kontaktoj, megjithatë nuk është se më ka kthy përgjigje, por megjithatë ka pas komunikim me disa nga mediat kryesore në Kosovë, vazhdimisht ka mohuar idenë që është i përfshirë në një rast të tillë, dhe se Fatoni ja ka vjedhur dokumentat personale, me çka dhe pastaj i ka shfrytzuar për televizor nga Gjermania për në Preshev, ku pastaj si që është thënë pak në deri me tash, nga aty është marrë nga një taksist dhe është dërguar në teritorin, në pjesën e Loznicës, pra ku ka ndodhë rasti nga këtë taksist, me gjas, me në shtetësi sërbe, nuk dihet ende realisht nëse identiteti i ti është publikuar nga disa mediat sërbis, po asë njerë nuk është, po them, zyrtarizuar sakt se kush ka qenë. Ndërko ka pas një arrestim të dy personave dhe në Bosnjë dje, pas dite, ku fillimisht u dyshua se mund tjetë vetë Fatoni, por me pas u tha se janë arrestuar një qift i të rinë, cilët dyshua se e kanë ndimuar Fatonin për televizor gjatë saj periudhe, po them, në këtë rajon. Ndërko që si që dhatë edhe jo, normalisht pavërsisht ide se Artani, pra Artan Hajrizi, ka mohuar të jeti përfshirë, a i ka spjeguar se paka shumë para disa ditëve vëllai i tij ka qenë në shtëpinë e tij në Gjermani, ku ky ka kërkuar që ai të largohet me një herë, sepse s'ka dashur të krijojë telashe bazuar në faktin se ai thotë se për 15 vjet i është dashur që të rregulloj dokumentet për të jetuar dhe punuar në Gjermani dhe nuk ka dashur që të krijojë probleme me vetë shtetin gjerman dhe veten e tij, ka kërkuar që Fatoni të largohet dhe sipas tij ai ka qëndruar diku në banesën e tij vetëm një orë dhe me pas është larguar me që rast në këtë rast i bie që ja ka vjedhur edhe dokumentet personale. Vazhdimisht ka mohuar se pavërsisht se ka kërkuar nga ai që dorëzohet, që mos t'i krejt e lashe as ati as familjes, si pas ti Fatoni ka që një person që as njerë nuk e ka dëgjuar as vëllajn, as familjart, as prindrit, shu që vazhdimisht e ka mohuar, pra i den që ai mund këtë lidhje qëfare do qoftë me gjithë rastin, por që në anën tjetër paka shumë si që dhatë edhe jo edhe vetë Zoti Dačić, pra Ministri Punëve të Brendshme të Serbisë, por realisht si teori është analizuar edhe në Kosovë dhe në mediat kosovare se është pak e çuditshme se si ka përfunduar Fatën Hajrizi në Serbi dhe Preshev, pastaj edhe në Bosnjë apo në rajone e Ballkanit, kryesisht në rast se ai veç ka qenë njërë në Gjermani. Dhe më dhënë cili ka qenë qëllimi i ti që të shkoj atje, pastaj të kthehet, ja marrë vëllajt, pra dokumentet për të kthyer përsëri në eventualisht po them në Kosovë, gjithë kjo ka krijuar një farë lloj mjegulle që të them drejtën deri me tani është bërë pak problem ti besohet se cili është rrëfimi i vërtet, megjithatë kjo mbetet të shihet. Artani dje në periudhën kur është paraqit shkurt për disa nga mediat kosovare ka bërë të ditur se realisht ndodhet në stacionin policor në Hanover ku edhe jeton, ku ai normalisht ka lajmëruar vjedhjen e dokumentave dhe thjesht ka dashur që ta shfaqësoj veten, pra duke treguar se nuk ka lidhje asgjë me këtë rast. Megjithatë mbetet të shihet sepse autoritetet serbe kanë kërkuar normalisht shpjegim edhe përgjigje edhe nga autoritetet gjermane dhe mbetet të shihet se cilat do të jenë, po them, informacionet që mund t'i nxjerrin nga atje. Ndërkohë sa i përket kësaj pjesës së politizimit është totalisht absurde, Esmeralda, që tentohet të politizohet një rast si ky,
kur bëhet fjalë për një person, pra që ka një të kaluar kriminale, që ka qenë dënuar për sulm edhe ndaj vet zyrtarëve policorë të Kosovës, ku dhe ka plagosur disa, ka qenë dënuar për veprat e tilla, por po ashtu edhe për veprat e tjera, pra grabitje, rrahje, plagosje të personave të tjerë, dhe është totalisht absurd dhe të pretendohet se gjithë kjo ka një prapavi politike, aq më tepër kur në këtë rast ne se po them në mbrapa gjithë këtij rasti është Faton Hajrizi, pavarësisht faktit se ai vjen nga Kosova, ka nëshësi kosovare, pra është një shqiptar nga Kosova, kjo nuk e bën as pak më të mirë apo më të keq se sa një kriminal nga çfarëdo vendi i botës që tjetë, a e qovë nga Serbia, Shqipria, Kosova, apo cilë dhe vend tjetër. Dhe këtë rast është totalisht absurd dhe pretendohet të krijohet, po them kjo... Ndoshta atyre ju intereson për të hequr tip paralelje me atë çfarë ndodhi në Kosovë, në Banjsk. Absolutisht që kjo është paka shumë edhe qëllimi, sepse Zoti Daçi qysh dje filloj që të hedhë deklaratat e tila duke konsideruar gjithë të si një varë aktiviteti terrorist, se a i ka shkuar në Serbi me qëllim të caktuar për të kryer veprat e tila kundër autoriteteve serbe, por që në parim është totalisht e pa kapshme të mendohet një gjë e tillë, duke pas parasysh edhe në bazë asaj çfarë është nga vetë dëshmitarët, po edhe nga asaj çfarë është zbardh pak a shumë nga dëshmia e taksistit, pra që e ka bartur personin e dyshuar këtë rast Fatonin. Pra po i referohem gjithu me një varloj dyshimi, sepse gjithë kjo mbetet një varloj mjegull, po them në gjithë këtë situatë. Del që gjithçka ka ndodhur në momentin kur policia ka ndaluar në mënyrë normale, sepse ka qenë patrullë policisë së trafikut, dhe gjithçka ka eskaluar në momentin kur policia ka kërkuar që të kontrolloj një nga çantat nëse zgaboj të pasagjerit që ka qenë i duke udhëtuar me këtë taksi, dhe në atë moment ai pastaj në procedurë sipër për të refuzuar kontrollin e çantës, ka nxjerr revolën, ka dalë nga makina dhe ka shtënë në drejtim të policisë, me rast pastaj e ka vrarë njërin dhe tjetrin ka plagosur. Sipas dëshmitarëve të po atij vendi ku ka ndodhur Smeralda, është thënë se edhe njëri nga policët e plagosur ka arritur që të shtijë me armë në drejtim të Fatonit, por që nuk ka arritur të ta plagosë, ose të paktën besohet se nuk ka arritur ta plagosë dhe ai ka arritur të largohet. Pra gjithçka në bazë të dëshmive, por në bazë të gjithë situatës pak a shumë, dhe duke pas parasysh se Faton Hajrizi është një person i dënuar për krimet që ka kryer në Kosovë me disa vjet burg, nuk ka asnjë logjikë që të pretendohet se gjithë kjo lidhet me një tentim për të kriju ndonjë problem apo destabilitet në Serbi nga ana e Kosovës, sepse në fund të ditës fatkeqësisht duhet ta themi këtë, por Faton Hajrizi me ditë tëra që nga koha kur ka ikur në një farë forme ka shfrytzuar rrjetet sociale si TikTok, duke bërë shaka realisht edhe me autoritetet kosovare.